Ju përshëndes nga një qyteti vogël i Shqipërisë. Desha të tregoj edhe unë një histori në shtrat me shoqen e ngushtë të gruas time. Ishte fillimi i vitit kur fillova të flisja në telefon me një vajzë. Folëm për 3 muaj çdo ditë në telefon dhe krijuam një shoqëri shumë të mirë mes vete. Çdo gjë po shkonte shumë mirë dhe i tregonim njëri tjetrit gjithçka. U lidha shumë fort me atë vajzë dhe s'mund të qëndroja as edhe një ditë pa ja ndëgjuar zërin. Dhe kështu, pas 3 muajve, vendosëm që të takoheshim për herë të parë. Ishte një natë marsi, kur u takuam në qytet dhe shkuam në një restoran për të ngrënë darkë. Kaluam një mbrëmje shumë të mirë që s'do harroj as një herë. Aty nuk e përmbajtëm veten, as unë e as ajo, dhe ndodhi një puthje midis nesh. Ajo puthje e papritur vetëm na ofroi dhe na lidhi edhe më shumë me njëri tjetrin. Folëm edhe një javë dhe vendosëm që të kurorzoheshim vetëm në të dy duke mos e ditur askush. Ja dham besën njëri tjetrit që ajo do të ishte gruaja ime dhe unë do të isha gjithmonë burri i saj. Pas një jave, vendosim që të shkonim në një hotel për ta kryer atë punën në shtrat dhe të bëheshim tamam burr dhe grua. Unë e kisha për herë të parë, ndërsa ajo më kishte treguar që më përpara që e kishte humbur vajzenin para 3 vitesh. Edhe unë kam qenë në lidhje me femrat e ndryshme, por asnjëherë nuk kam pranuar që ta bëj atë punën me ndonjë femër. Por kësaj radhe, këtë natë në hotel ishte më ndryshe. Isha për ballë vajzës që doja shumë dhe u dorëzova. E kryem atë punën në shtrat dhe ishte shumë qef, ishte jeta fundit. E pas kësaj nate, dashuria mes njëri tjetrit u shtua edhe më shumë. Filluam të flisnim më shumë me njëri tjetrin, dilnim më shpesh në për lokale, por në hotel nuk shkonim shpesh, vetëm kur asaj i bëhej fort ajo punë në shtrat më thëriste për hotel. Në momentin më të bukur të lidhjes tonë, gruaja më njoftoi edhe me shoqen e saj. Ajo ishte shumë lasdruar, por ishte si një pelë. Ishte e gjatë 2 metra, gjoks të madh e të ngritur deri te gusha dhe me shal të gjata. Ajo ishte tamam derë femër dhe dilnim nga njëherë edhe të tre së bashku në kafe, por nga njëherë shoqja gruas time me shkruante dhe në telefon fshehtas gruas. Filloj ajo që thirjet t'i shpeshtonte edhe me shumë dhe filloj të me kërkonte edhe takime. Pas shumë herësh që me ftonte ajo, arriti që të me mbushte mendjen dhe të me bindi që të dilja me te. Unë mendova që me ftonte vetëm për kafe, por ajo me qoj direkt e në hotel, sepse erdhi të me merte me veturin e saj dhe nuk ndaloj deri sa arritem tek dera e një hoteli. Gruaja ime nuk dyshonte për ne, e dinte që flisnim nga një herë, por mendonte që kishim thjesht shoqeri dhe kështu, unë përfundova në shtrat me shoqen e ngusht të gruasime dhe se si e bënim atë punën në shtrat me atë dojë të regoj tani. Kur dolan nga hoteli dhe pasi kishim baruar punë, shkova në shtepi dhe isha bërë shumë pishman. Nuk duhet ta kisha bërë këtë tradhëti për vetëm një orë knajsie. Gruaja më thëriste, por unë nuk mund të janë dëgjoja zërin e gruas time, aqë shumë që me vinte i natë që e trahtova pa të drejt dhe pa as një pik faji. Unë busha frym një herë dhe vendosa që ti tregoja gruas se çfarë kam bërë. I thash gruas, kam për të thënë diçka, ka ndodhur një tradhëti dhe më e keqa është që e kam bërë atë punën në shtrat me shoqen tënde të ngushtë.
Ajo u pre nga ato fjalë që i thash unë. Nuk e priste një gjë të tillë as nga unë dhe as nga shoqja e saj. Ajo nuk me fliste fare, ndërsa mua me vinte shumë keq që u tregova kaq i pafytyr. Nuk jam djerë kur me keq në jetën time se sa në atë natë. U largova vetë për disa kohë nga gruaja, edhe pse i shkruaja nga një herë dhe ajo mi kthente mesazhet. Kur e ftoja gruan në takim, ajo nuk pranonte, e pastaj edhe me bëri blok edhe tek telefoni im. I shkruajta asaj shoqes së gruas dhe i thash, më trego se çfarë ka ndodhur me te, sepse nuk po me lajmërohet askund. Por ajo nuk pranonte që të më thoshte asnjë fjalë, nëse unë nuk do pranoja që të shkoja edhe një herë për t'ia kryer atë punën në shtrat në hotel. U bëra shumë rak për gruan dhe nuk mund të merja asnjë informacion askund. I thash asaj shoqes që do të shkojmë në hotel nëse me tregon gjithçka për gruan time, por nuk do e bëj atë punën në shtrat me ty. Hajde, më tha, se nuk të kapi me zor. Pranova unë dhe ikem dhe vajtem në hotel. Kur u futëm në dhomë, u lëshua që të me puthte, por unë nuk e lejoja. U ulem që të bisedonim dhe me tha që ajo, pra gruaja ime, ishte fejuar jashtë shtetit me një tjetër. Më ra shumë i rënd ky informacion. Ajo shoqja më tha, priti pak sa të shkoj në banjo 2 minuta. Unë vendosa duar në kokë nga mërzia që gruaja ime ishte fejuar me një tjetër. Kur shoqja e gruas dolin nga banjoja, e sola kokën nga ajo dhe ajo filloi të ecte drejt meje, gjysem e zhveshur. Kishte lën vetëm breket e veshura, ashtu me gjoksin për jashta, mu ofrua dhe me përqafoi. Ma vendosi gjoksin të goja dhe po me ngushëllonte. Mos u mërzit se me ke mua për çdo gjë, me thoshte ajo. Nga mërzia ime e gjeta ngushëllimin për sëri në trupin e saj të nxehtë. Filova të ja kapja gjokset dhe të ja shtrëngoja shumë, aq të mëdhaja që i kishte, sa që me zi jam bërtheja me duar. Ja hoqa breket me një rendor dhe u lëshova furishem të gzogu i saj që e kishte tërsisht të ruar. Filova të ja lepia dhe nuk dija që të ndalesha. Ajo rënkonte dhe me thoshte që ditën e parë që të kam parë, e kam ditur që ti do të jesh vetëm imi dhe kam luftuar që një kohë të gjatë që t'ja arri kësaj dite. Unë nuk e kuptoja se çfarë ajo kishte bërë që ne të dy të arrinim në këtë pikë. Ajo me thoshte lepije zogun tim sepse do të jeti yti për gjithmonë. Unë e nxirja gjuhën dhe ja lepija të gjitha petalet e zogut e saj, e pastaj ajo u shtrim bi mua dhe filloj që të me puthte gjoksin tim. Vithet i kishtë ngritur lartë dhe ky shkopi mund ngrit. Unë ngrit shkopi im dhe preku kofshet e saja të drejta, të gjata e të lemuara, sa gati pas ke qenë, me tha mua ajo, kur e pa shkopin tim që mund ngrit shumë shpejt. U ull edhe ajo që të ma merte në gojë, sa mirë që e merte, e glaberonte këtë dragojnë tim pa asnjë problem. Ajo mi lepinte edhe vezet e mija, e pastaj u këthyje në anën tjetër dhe mua mi drejtoj vithet. Eja tani, qfar po pret? Me tha mua ajo. Po qfar do i thash? Dua atë shkopin tënd që të ma përplasësh brenda zogut tim, eja dhe me qaj zogun tim, dua që të ma shqyësh fare, me thoshte ajo pa pushim, dërsa unë u afrova dhe janë gulita më të paren dhe i në fund. Nëse doni të ndëgjoni historin dhe i në fund, bëjni videon like, a nëse doni të përfundoj historin këto, bëjni subscribe. Të gjitha ta që duan të ndëgjoni historin dhe i në fund, bëjni like videon.